Shikot, un e kam thënë që është formacion ndihmës qeveritar. Formacioni i Bashës, pra. Më shumë se sa kaq publiku nuk besoj se pret. Ne jemi në kushtet pra qartësisht pse bëhet kjo lojë e reformës zgjedhore, që ti vendos një kryefjalën si e mendoj unë dhe besoj vim, nuk ka për të pasur reformë zgjedhore në mendimin tim. Nuk ka për të dhënë Edi Rama reformën zgjedhore. Dhe prandaj bën edhe këtë variantin për të gjetur gjas me shkaktar dhe po përdor pjesën. Nuk ka për të pasur reformë zgjedhore, thonë që nuk ka për të pasur produkt të dëshëruar dhe të vlefshëm, po pra një produkt që mos jetë thjesht ai me kapin me cilin jemi mësuar shohim. Unë duke thënë qartësisht që Edi Rama nuk ka asnjë interes me sa duket dhe nuk ka për të dhënë asnjë lloj dakordësie për të pasur reformë zgjedhore. Po e përdor pjesën e bashkëkryetarit se ka duhet për ta rikthyer për publikun se ne e themi shpesh, ka 2 vjet ky komisioni reformës zgjedhore, që është mbledh vetëm 2 herë, të dyja herët për të kërkuar shtyrjen e fatit vet. Pra në këto 2 vite ku ishin ta tani për të thënë asnjë produkt. Për të thënë që të jemi të vërtetë me publikun. Prandaj po e kërkojnë prapë ta mbaj peng nëpërmjet gjasme konfliktit në opozitë të stisur nga majoranca, se ne jemi të qartë se kë duam të kemi përfaqësues. Partia Socialiste ka përfaqësuesin e vet. Ai do të bëjë një nga mbi partizan do të bëj vetëm me partizan të vet. Sot është bën një ofertë në një vend ku nuk ka asnjë shans për negocim dhe as për ofertë. Dhe çfarë do Edi Rama do që nëpërmjet kësaj skeme të pengoj procesin e reformimit të kodit zgjedhor. Ose bëu deri sot ka dhënë 3 piketa apo 4 në mos gaboj kryesore. Ku duhet të reformohet kodi zgjedhor. 1. Parandalimi i përdorimit të aseteve publike dhe të administratës publike. 2. Ndalimi i shitblerjes së votës. 3. Të gjithë aspektet që kanë të bëjnë me administrimin zgjedhor dhe të gjithë elementet që kanë të bëjnë me pavarësinë e medias dhe me krijimin e kushteve të barabarta për palët. Tani këto janë 4 piketat që kërkon po themi raporti ose Beodiri, të cilat jo duhet të gjejnë amplifikim. Të cilat kanë pasur një amplifikim po ta marr termin kështu nga ambasada e Shteteve të Bashkuara, nga delegacioni i Bashkimit Evropian, nga ambasada britanike këtu e në mos gaboj muaj përpara. Kemi dëgjuar majorancën që thotë që ose Beodiri nuk është as bibël as kuran. Kështu që në këtë sens po pra se për ata, sepse për Partinë Socialiste, Bibël dhe Kuran, është vetëm Edi Rama. Për atë e qojë në mëgjes, thoni, qofshin fal, vinë aty në parlament, qa thot a i është ligjë, nuk egziston ligjë tjetër përveç fjallës Edi Ramës, merë ca njerës pa kontributin për ministra. Se duke se ka palë që ledzojnë me të njëtën gjuhë Bibën dhe Kuranin, pra asistenca për cilë të keni folur dhe i vendosë në rjesht dhe ecin. Këtu tani duhet të flasim kështu siç është. Deputetët e Partisë Socialiste në këtë rast, pavarësisht se mund të ketë ndonjë që kam edhe respekt personal, në ashtu si janë vendosur si dele.